Nga kjo e marë, qyteti Shkodrës ka qendrën e vetme të zhvillimit profesional në vend. Prefekti i Shkodrës Paulin Radovani ka folur për përparësitë që ka kjo qendër për punësimin e të rinjve. Risia është që në këtë qendër që përgatit të rinj si krahapune për ndërmarrjet fason, përfshihen edhe meshkujt. Nuk do t'i marrin lekë zonësave që vinë, për kuna si gradualisht do të paguhen, me qëllim që me fut edhe djem të rinj moshkujt në tregun e fasonit. Në ceremoninë e hapjes së kësaj qendre, kryetari i Kuvendit Ilir Meta evidentoi faktin se eksportet e fasonëve janë rritur ndjeshëm krahasuar me një vit më parë. Në fare pak muaj ka një rritje të ndjeshme të prodhimit në këtë fushë dhe të eksporteve. Ky është një treg që po zgjerohet, sepse sipërmarrësit tan kanë arritur tashmë të konsolidohen, por njëkohësisht edhe të garantojnë prodhime mjaftësore. Kryetari i Parlamentit Ilir Meta ka vizituar dhe mjediset e bizneseve të ndryshme fason, ku është njohur dhe me llojet e këpucëve që prodhohen dhe më pas eksportohen drejt vendeve të Bashkimit Evropian.